Mos më fut nëpër banjo, mos më mçif, mua mos më mçif. Kur fillove me dasht Eglin, ë? Kur e fillove me dasht Eglin ti? I shkoje sot nga mbrapa. Pse ke thënë Egli pa Eglin, pa Eglin, pa Eglin? Çfarë do ti? Çfarë do ti? Ti nuk e ke dash asnjëherë. Asnjëherë nuk e ke dash Eglin. E ke përdor Eglin. Më thuaj pse nuk luajte me asnjë djalë në shtëpi, sepse asnjë djalë i shtëpisë nuk ka konsideruar. Të gjitha djemtë e shtëpisë, të gjithë djemtë e shtëpisë nuk kanë konsideruar asnjëherë. Ej, qëndro këtu, qëndro këtu. Ti je munduar vetëm me pisllëqe, je munduar të hidhesh nga muri, je munduar të fshihesh, sepse nuk ke patur fuqi të luash me asnjeri këto shtëpi. Vetëm Egli, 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 dolën në prime dhe të thanë opinionin, pse ikën, pse ikën, hajde këtu, hajde këtu, hajde këtu, hajde këtu, pse më ikën, pse më ikën, pse më ikën, nëse më ka mujt, po ta kallzoj, që e kam fitu me djersë, e kam fitu me gjak, sepse më shtur gjithë shtëpia përballë, ju keni lujt me shpirtin tim keni lujt, ju keni marrë, ju jeni marrë me prindrit e mi, jeni marrë me familjen time, jeni.